الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه إلى يوم الدين ثم أما بعد. Të dashur xhamat, vllazën shumë të nderuam, të gjitha falënderimet dhe tër lavdit i takojnë më drejt Allahut Dhul Xhelal. I lutem, i përgjerohem madhnisë së Tij, është i vetëm dhe është i veçantë. I falenderohemi Zotit, atij qofshum fal, i cili me rahmetin e Tij këtë popull e udhëzoi në dinë dhe iman. Mirë po, Allahu edhe na sprovon, prandaj sprovat e Tij edhe sprovat cilat neve na i sjell i lumizat edhe diktohen për faktorëve jetësor, është shumë normale që besimtarit fiton në to. Jetën e kësaj bote, Allahu Dhul Xhelal, kur e përshkruan në surën Mulk, është i vetmi ajet i cili thot Zoti me Kur'an: "Walladhi khalaqal mauta wal hayata." Shqip i bjen, thot Allahu e krijoi vdekjen dhe jetën. I vetmi ajet që i ka dhënë përparësi Allahu në këtë ajet është vdekja. Ka thonë vdekjen e edhe jetën. Liyebluekum, me ju sprovu juve. Me ju sprovu juve, cili për juve është ma vepër mirë, cili për juve është ma punëtor, cili për juve është ma sabërli, cili për juve është ma besimtar, cili për juve është ma i përkushtum, ma i sinqert, ma i më serioz, cili për juve ka aftësi serioze për balë sprovave që Allahu i sjell. Zoti të sprovon me munges të antarit familjes, me munges me njeriu më të dashur, me munges të pasunisë. Kanë thonë plesht, pasunia është e dhëmshme. Edhe të sprovon Allahu. Për këtë arsye, ne sot në këta minuta në vijem, edhe mësojmë, edhe imani na shtohet, por edhe të njëjtën kohë të dashurit e mi, e mësojmë urtësinë e Allahut pse të sprovon. Gjithçka çka të ndodh në këtë botë, kur mos e harro. Mësoni rregull se ta lehtëson Zoti. Ai rregull nuk lën me ron stres, nuk lën me ron në depresion, nuk lën runa Zot me bë veprime të cilat nuk i don Allahu edhe nuk shkojnë me logjikën e pastër të njeriu. Cili është ai rregull? Gjithçka çka të ndodh në këtë botë, prej senit më të thjeshtë deri te ai më i ndërlikuar i mundshëm, dije që ka pas mundësi me ndodh 10 fishje, 100 fishje asaj që të ka ndodh, por Allahu e ka zvoglu se ty të vjen tamam. Gjithmonë e ki ma të lehtë. Për këtë arsye, nëse diçka ti nuk mundesh, e ke planifiku, ke menu, je orvat, je përkushtu, je lodh, je harxhu, je angazhu, mirë po nuk ka dalë rezultate që ti e ke prit, ti duhesh me thonë ka dalë. Për hatër të Allahut duhet me bo sabër, e sabri e ka gajretin, e gajreti e ka selametin. Nëse njeriu i qasët se cilës provë që i ndodh në këtë botë, me emrin e Allahut midis sherrit bjen hajri, më shefet një urtësi e madhe. Dietarët kanë përmend shumë urtësi. E para, kanë thonë dietarët, Allahu Dhul Xhelal të sprovon ta merr babën, ta merr nanën, ta merr antarin e familjes, i madh është Zoti. Sprovon me njerëz më të dashur në shpirtin ton. Njëra për urtësive, pse Allahu të sprovon, është zemra ju të lyp me kon lidh me Allahun. Këto mos harro. E ka sprovu Allahu Ibrahimin a.s. me Ismail, na këtë dina. Ka thonë Allahu, ki me prej djalin, shumë e rëndë është. Pse? Allahu ka dash me vënu në provë zemra e Ibrahimit, është me Allahun, është me ato që ta ka dhonë Allahu ty. Që kjo është njëra prej
urtësive të sprovës. E dyta, kur na godet Zoti me sprovë, Allahu do më na po neve një rob sabërli. Nuk del sabri pa u sprovu. Nuk del sinceriteti kullum pa u vënu në sprovë. Për këtë arsye, kur jena në paqen, mirëqenjen, qetësien, rahati, tonë rejmi gjëks edhe thomi jemi patriota. Por kur vënohet kombin sprov, atëherë dolin trimat. Do më thonë, pa u sprovu, nuk munësh me e u dalu, edhe nuk munësh me pretendu atë që te ke menu. E treta, djetarët thonë, Allahu të pengon ndashta prej një furnizimi ose prej një begatije. Veç se e din Allahu se me ta dhomë që ato që ti e planifikon me pas, ta dëmton fejnë tome, ta dëmton imonin tënë. E Allahu dhul gjelal të sprovon që ne përmet asoj sprove donë me ta kompenzu diqka. E din Allahu qka ti nuk din për të ardhmen tome. Din Allahu për të ardhmen tone qka ti nuk din. Për këtë arsye të pengon me diçka. Mbas një kohë, kur ti kryhet, mbyllet ajo histori, del në breg edhe ulesh e menon, thu elhamdulillah që nuk u bon qysh ku menu, po u bon qysh Zoti ka caktu. E katërta, Allahu xhalla xhelaluhu don me ta pastru zemrën, që zemra jote më kone lidhë veç lilla filla për hir të Allahut. Sepse shpesher njeriu të i pos begatit e harran Zotin. Shpesher njeriu kur nuk sprovohet, njeriu e harran çka do më thonë që thujnë plesht e na, ai i ngiti si a beson ati të untit. Për këtë arsye Zoti e ka caktu sprovën që edhe na të ngit ka herë më untu, edhe mi a ditë vlerën ati që është i sprovum, edhe të njëjtën kohë mi a ditë vlerën begatis të Allahut. Për këtë arsye shumë sahabi në të kalumen në kohën e pejgamberit a.s. kur nuk janë sprovu janë mërzit, kanë thonë diçka ka ndodhë me ne, diçka dikun e kena idhnu Zotin që Zotin a ka harru ne. Prandaj sprova nuk është gjithmonë e keqe, sprova është gjithmonë urtësia Allahut. Na nuk po thojna që mi lyp sprovat, po na po thojna se jeta, se do më sot, aq është e gatume me sprova, sa që njeriu shpesher humbe dhe udhën e oburrit ti. Njeriu mbart në zamër disa smuje edhe në shpirt që nuk hiqen ato përveç se me sprova. Mendje mallësia, mi po njerëz pe naltit kusht, ku shokë, unë e maj mirë se tjertë, lumë kjo vend që më komu. Këtu e smundje që i prodhon zemra e cila nuk është stabile në rrugën e Allahut. E sprova ti pastron këtu, ti largon. Këta në virusa që nëpërmjet sprovës shpirti pastrohet, ndërgjegja kullohet, mendja çlirohet, shpirti lulëzon me begatit Allahut. Prandaj këtë merrem se për i meje. Së gjashti, ne i lutem Allahut, o Allah pështana, o Allah letësana, o Allah sharana, o Allah qlirana, o Allah ndihmana, o Allah të fillana, o Allah. Veç pse i lutësht e Allahut, edhe nëse nuk të përgjigjet Allahu, për çka ke lut, ti je fitimtar. E para, veç pse i ke që dur, të o zët një mamë, mas pari Allahu të mbron për një kaderi që ka pas me të godit, e hatri që soj duaje, ti kejt për diçka tjetër i lut. Po Allahu ta ka pështu djallin komunikacione, ta ka shtiru atje dikonin që është në zëre, e Allahu du gjelal të ka mbrojt për një kaderi që ti nuk e ke pas as plan, as ke di që shmurujte. Të gjitha këto zbërthejnë në atë që nuk të përgjigj Allahu në doa. E para. E dyta, hiq këtë dynja, nuk ta kalon për këtë dynja, Allahu dhul gjelal për ta rezervan për akhirat, për sahat dekes, se akhirat e rok prej sahatit dekes, e dete nota e vërrit, e pej notës dëvërrit, derin ditën e kiametit. Ta runë Allahu, ku mas shumëti, para me ndohë, po shtrehesh në dhaje, 2 kubik dhej po t'i gjujnë për mi, edhe po lutum një 10 minuta, edhe po ecum,
i gjalli me gjallë, i dekti me dekt, një të rritit po me koj, me anena, knena, vjen momenti jeta i gjalli me gjallë, i dekti me dekt. Që ato dua që ti i ke lut, që ato sadaka që ti i ke bon, që ato vepra që i ke punu, që kush nuk e din pas Allahut, ato kanë me nejt me ty. E kime pas mas shumë të nevoj se momentit që ty të qojnë dhe, ti kimi qelë syt. Kimi qelë syt edhe kimi taku me 2 krijesa që kur si ke pa. Me 2 krijesa që kur si ke pa. Prandaj njeriu gjithmonë duhet të paramendoj këtë situatë që s'ka qare pa në ndodh. Të gjithë ka me në ndodh. E mbylle varrin me dhe, e lutë Zotin, largohemi, ti kimi qelë syt. Më automatizëm. Edhe se kjo është premtimi i Allahut, edhe fillon ata varrit. Vinë me lekt e të marrin pyetje për të më të fillu, për të mu siguru, për të qelë dritarën në krahun e djathtë, e me të ardh era e xhennetit dhe aroma e flladit xhennetit, duhesh me paramendu se sabri yt, gajreti yt ka me të nimu. Subhanallah, çka është e lidh Islami që shi ka lidh krejt veprat, o edhe një got ujë të shtëpia atje nonës ku ja qesh, edhe drut kur t'ja shkurtojsh, edhe progën e shtëpisë kur t'ja pastrojsh, o krejt lidhen me natën e varrit, në ditën e kiametit kur para Allahut ke me dal. Është madhështore dini Islam. O burra, na nuk ja dimi vlerën këti dini, se vallahi billahi tallahi kun bërlag në për Kosovës kish pas. Wallahi, mja ditë vlerën këti udhëzimi që na ka udhëzu Allahu, e kësaj mirësie e këtyre lirive që na i përjetojmë, wallahi, kun të lashën në Kosovës kish pas. Por na përgjëm shumë nuk ja vdimi vlerën, e për këtë arsye me zikthillemi edhe i thojmë Zotit mas dikohe, po elhamdulillah, po elhamdulillah. Du të morë me na kalzu dikush neve, e du të morë dikush me na thonë, e dikush me na full, e me na borigje, tani këthjellohemi. Prandaj të dashurit e mi, sprova, Allahu dhul Gjelal, ty të ka gatu për me shku në gjennet. Nuk dënë Zotit ty me të lanë me shku në gjehenem. A ti hygjime në gjehenem. Shumë është interesant. Na hygjime rëbri, Zotit dënë me na dhonë liri. Na hygjime në rëbni, Allahu dhul Gjelal na tërjek. Për e rëbrije, hadine se ju duhet më konë zotë e këti vatani. Për me konë zotë e këti vatani, ju duhet të sileni zotëni tokën tuaj. Allahu dhul Gjelal na i mbyll dyrët e gjehenamit, na hygjime shku me i qelë dyrët e gjehenamit. Allahu na i qelë dyrët e gjennetit, na hygjime shku me i mshel dyrët e gjennetit. Prandaj të dashurit e mi, Allahu dhul Gjelal dënë prej neve me na këthil, me na ngrit. Çështja tjetër, Allahu dhul Gjelal e tregon butësinë e tij, e tregon rahmetin e tij. Edhe të sprovon, edhe sabër të çon, edhe rrugën ta kallzon, edhe të njëjtën kohë njerëz e mirë në shoqëri me ta të rrethon. Kjo është kënaqësi më e madhe, cilën dua të gjithë pejgamberët e kanë po pe Ademit, Nuhit, Ibrahimit, këto pejgamberët e Muse, Ise, dete Hazreti Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam kanë thonë Allahumma elhiqni bis salihin. O Allah, tako me njerëz të mirë. Nuk ka kënaqësi në këtë botë se njeriu m'ia dhon mundësinë mu taku me njerëz të mirë. Cilët janë ata? Ata që ta kujtojnë Allahun, ata të cilët dojnë pa interesin e kësaj bote, ata të cilët dojnë mu krenu nesër në ditën e kiametit edhe me provoku lakmin e pejgamberëve të Allahut, me thonë kushen që ata në mimberet e gjenneteve të Allahut. Jenë ata të cilët u dashtën hakikat, fise bilillah për hir të Allahut. Për këtë arsye, neve në ditën e kiametit kanë më na dash sprovat e kësaj bote. Mos harroni këtë fjali. Në ditën e kiametit kanë më na dash sprovat e kësaj bote. Sa më shumë i sprovum, aq më shumë i gradum, e aq i lehtësum. Se na shpesh vllazën e keq kuptojnë fjalën sprov. Na gjithmonë e këqyrim kënd veshtrimin negativ fjalën sprov. Madje edhe fjalën kader na e koncepciona negativisht. Mirë po dhe njësa ndije, edhe të qenurit në mirëqenje është sprov. Edhe të qenurit në bollëk të pasuris është sprov në vetë vetiju. Edhe ai që shëtit, e viziton, e quhet shnosh, edhe ai është sprov në vetë vetiju. Pse?
sa a je falenderus apo runa Zot je buk përmes për këto dhunti që ti ka dhuru Zoti Dhul Xhelal. Kështu që na vyn të dashurit e mi të jemi më të kujdesshëm, edhe të njëjtën kohë t'i japon pak ma zërë kësaj pune për hir të Allahut, inshallah Zoti na e të fillon. Të dashurit e mi, kemi një qarkure nga Bashkia Islame, nga muftiu i Republikës, që në mes të Bujanovcit janë të interesuar me bleni parcel. Para 2 muaj e kena qitë postëqin krejt Kosovën në Preshev, tash në Bujanovc. E me emën të Allahut që dojnë mu ndërtu 2 xhamia të mëdha në luginën e Preshevës. Ju e dini që lugina e Preshevës është Kosova lindore e juna, edhe pse pa të drejtë na e kanë glabru serboslavët, mirë po reali, shpirtënisht, qenësisht, ajo është e junja, ajo tukë është e junja. Prandaj qyshe kanë thonë edhe të tjerë, jo veç na komuniteti musliman, për kanë thonë edhe komuniteti tjetër, e dini, kemi përmend me 10 herë, madje edhe dëbesimit katolik e kanë thonë, shkova në lugin Preshevës, nuk posh kur gjë shqiptare përveç se minarët e xhamive, e dita që këtu jetoj shqiptarët. Ata e kanë thonë. Kjo është realitet, edhe është e vërtet. Prandaj është rast ideal që deri në ditën e kiametit të frymoja e xhami e hisja ju të 50 centit, e 5 euro, e 50 euro, kush e ka mundësin me dhomë, është mundësi e artë, është mundësi reale. E me emën të Allahut, Allahu Dhul Xhelal na mundësuf të bomi dhe na sebeb, me qëtu centat e tona të vëgla, me qëtu mundësit e tona, e di që jeta o bon shumë e shtrejt, edhe o bon shumë fështirë të jetohet. Mirë po të dashurit e mi, vetëm për shkak luksit e kena këto. Nuk e kena për shkak mbijetesës. Këtë ngarkes e kena për shkak luksit, nuk e kena për shkak mbijetesës. Nuk ka rëtrose në rolla në Kosovë që kam probleme me mbijetesë, elhamdulillah. Për shkak luksit, e tani masanej rahmeti e ati që ka rahmet, e gazepi ati që ka gazep, si do që tjetë, inshallah Zoti na lecën, Petriti del, e na sot bohën për i qujnë me emën të Allahut në Vakof atje, e tani ata i qujnë kryesia atje, e tani ata e kryjnë punë dhe detyrën e vete, e inshallah Allahu kabul në e ban. Na e kena bon jetë sot një javë që koincidon me datën 28 nëntor, dita e flamurit, dita e kumbit ton, dita e të arriturave tona, me bo një program këtu në xhami. Në ora 11:30 inshallah do të fillon. Nëse mundeni, hajdeni pak ma herët, mënyrë që ata musafiri që i kumë thirë, unë mos të kushta para tyre që t'jes veç unë edhe një grup i vëgël. Po hajdeni edhe jo, e trimit t'i nërojmë ata, t'i respektojmë, ka me pos lexues të bukur të Koranit, që jenë me renome ndërkombëtare, besa edhe ilahije, këndus, në i konë kreshnike, që lejuhet sozat feston, e kështu me radhë, prandaj e janë se javlen, edhe është ditë pushimi, ditë zyrtare pushimi, se dita flamurit, 28 nëntor, e jeni pak më herët, mëselen e ves në 12 të qysa otin e medal, se krejt keni minzon. Krejt keni mi mëri, me emën të Allahit, krejt keni mi mëri. Amo neja juj, bereqetin që e ofron neja juj në këtë xhami, edhe në këtë kohë, në këtë ditë, është atë shumë e vlerë sa që është kënaqësi të jesh. Pasha Allahin plesht e tunë, para 30 vjetë këtë luks nuk e kam pos. Pasha Allahin këtë komoditet në xhami nuk e kam pos. As kena pos xhamia me nxemje, as kena pos xhamia me bojlera, me mor abdes me ujtë nxehtë, as këtë komoditet, as këtë pastërti, mirë po pastërtin e shpirtit, që kanë pos ata hoxhëllorët më të vjetër se na, ata dietarët e umetit, ata kolest, elita e popullit shqiptar, që i kanë dhonë goditje të rëndë serboslavit, edhe ka eduku këtë popull më ushtu, e me pas me kriju familjet pastërta, e me pas fëmijë sa më shumë burrët tona, e shkollet tona, me gjithë dyndjet që kanë ndodhur prap, shqiptari kanë betë sa në për Akademinë e Serboslavis, kër e kanë bo diskutim para 30 vjetë në qarqet më të noltat federative të Shqipërisë, që kanë thonë, kush i nxiti këta shqiptar me po gjithë këta fëmijë, kush e meriton këtë falënderim dhe këtë lavdërim për këndvështrimi tyne, u munun ja ta, ja këta, ja nej, u qun jani për tyne, tha, nona shqiptare i ka maru ka 12 fëmija dhe pse ishin me dimija.
Kështu ata edhe në mënyrë ironike, me sarkazme kanë thonë, me poshtrime kanë thonë për lukët dhe gjyshet tona. E mirë po të dashurit e mi, ai edukim prej kujna ka ardhë pikrisht për këtyne hoxhallarëve, atyne plegjëve të tanë, atyne besimtarëve që sprovën e kanë kthy në energji pozitive. Lodhjet e tyne veç Zoti e din çka në lodh ata. Veç Allahu e din çka në mërzit ata. Veç Allahu e din sa herë janë tut ata. Janë tut për evlat e vet, janë tut për ftyrën e tyne, janë tut për të ardhmen e kombit ton. Mirë po, kam prodhu gjenerat që i kanë thonë bukës buk e ujit uj. Pikrisht ato nanat me shamia që i kanë bon ka 12 fëmija edhe të njëjtën kohë kanë prodhu herojt dhe herojna tona. Këta që na shojnë së të shamin e na pengojnë për shkolla e munohen çdo nërkomz mi aqit një besimtare dhe një besimtare, le ta dinë se herojt dhe herojna tona të gjitha pa asnjë dallim, nanat edhe gjyshet i kanë me shamia. E kush e kish shamin, e kish nonën e Adem Jasharit, e kish nonën e burrave të mëdhej që i pat liria edhe i pat kombion dem baba dem deri në ditën e kiametit. Prandaj të dashurit e mi, është imediate që populli shqiptar le ta di njëherë për gjithmonë për qënësin mishërim. A di që i bjen mishërim? I bjen mish edhe shpirt, kumbi dhe feja dhe adheu, mishërim, nuk ka këtu dallim. Ai i cili do me na përjashtu neve prej elementit kombëtar, e disa në emën të fesë e largojnë vetën, pa të drejt i kanë hinë hak fesë, vallahi, e billahi tallahi. Kurse të tjerët që kanë prirje islamofobike dhe kanë armiqësi patologjike ndaj islamit, munohen me na largu edhe kishe me pastrun thoj za kumbin, vallahi e billahi e tallahi i kanë po dy gabime të rana. E para ka nin hak kumbit, se shqiptarët e kanë provu me pos këmb pa fe. Shqipëria e Xhaxhit në thujza e kanë provu çka është ku mu mojt kumbi pa fe. Edhe tonë e dimi jemi dëshmitar se s'mohet kumbi pa fe. Edhe e dyta, vallahi, sa dietare, sa ulemoja, sa haxhia, e sa xhamia, e sa xhamatlia kanë dhënë jetën për këtë vend, për këtë popull, po ja dhom edhe një informatë që se keni një kur, nëse ju pyet dikush, cili emër është më i njohur, cili një emër më i përhapur në mesin e dëshmuarve të UÇK-s, është emri Muhammed. Është emri Muhammed. Mos e harroni këto. Allah është i madh. Xhel xhelalu. Edhe më i përhapur në botë se është emri frap, emri Muhammed. Prandaj mos ikni vllazën. E unë me qëllim po e bëj këtu një manifest për me tregu kontributin e besimtarëve tanë në ngritjen e vedijes tonë kombëtare. Edhe kjo flamur i kumbit tonë, kuqeze, është me ixhazetin e dietarëve. Du të më njoft se komunistat komplet historinë e kanë kthy antifetare. E na dojna me kthyve qysh është. As kena nevoj me ngrit, as me mungu, as me ul, as me lartësu pa të drejtë. Vetëm qysh është. Zoti na ndihmoft. E Allahu na i plotësoft dhe na ndihmoft. Faleminderit shumë vëmendje. Inshallah Zoti na i shëron njerëzit tan të smur, ata të cilët pa të drejtën të burgosun, Allahu i shliroft. Allahu xhelal ata që të sprovum, Allahu i kthjelloft. Ata që kanë borxhe, halle, derte, mërzi, dhnim, ya Rabbi, Allahu i shliroft, Allahu i mësoft. Allahu instaloft në zamrat e trive dhe trejave tona atë dhe dashurit të pastër për hatër të Zotit, në shpirtin e tyne, në menën e tyne, në zamrën e tyne, në jetën e tyne. O Allah, kësoj zamrë jepi dritë, këti shpirti jepi qëtësi, kësoj mendje jepi ndryqim, këti trupi jepi shëndet, kësoj Kosove jepi stabilitet, e bereqet, e dashni, e vullnet deri në kiamet, ja Rabbel Alemin. Allahume amin, Allahume amin, Allahume amin.
الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد. Të dashurit e mi, qeni sa më shumë salavat për pejgamberin alayhi salatu wassalam, kur ju dhem në herë gjuksi, e ju dhem kuka, e ju ngushtohet tuka, e ju hup udha, mos harrani, qeni salavat për pejgamberin alayhi salatu wassalam. Se me emën të Zotit, Zoti ja u kallzon udhën, e ja shliron gjuksin, e ja u qetson tukën, e ja u jep të marrën, e ja u shton vullnetin, e na jep bereqetin dynja edhe në ahiret. Thot Zoti me Kur'an: "Wala tahinu, wala tahzanu, wa antumul a'launa in kuntum mu'minin." Mos u shqetësoni, mos u dobësoni, mos e nini veten të likshtum, as të mërzitum, as të dhënum, as të poshtrum, as të linçum, as të nënçmum, por në vetën, krenar, besimtar, të ngritun në emrin e Allahut, krijuesit gjithësisë, i cili kur vet nuk na la, edhe kur nuk na lën deri në ditën e Kiametit, thash Zoti, ta takojmë në xhenet, atje ku gjithçka do të kënaqemi edhe do të rahatohemi një herë për gjithmonë. Ya Rabbel Alamin. Faleminderit shumë vëmendje, u aqimus sala dhe thërë Kiametin e faleminderit.